Familjes i kisha ba si zhanër figur. I kisha dhënë 500 dollar ku i ka le djalit. Pun dy mujsh përpara. Dy muj përpara i kisha dhënë 500 dollar. Se kishin probleme ata. Ishin në burg për vete, kishte fut gruaja në burg. Ishin divorcu me me pa. Unë un mas gjyqit kam marrë qit edhe letrën e, sh, e arrestit atij personit se çfarë çfarë backgroundi ka. Ka me kam i ra fik TikTokut shqiptar e popullit nga Kosova Shqipnia. Me nënë e motër kam ja qit gruan ja dert në gojë çto xia. Rëp. Ai nuk e di atë xia. Ai nuk e di. Është i smon mendor, bëjnë edhe presion ta. Edhe i Jean Olc Nazarit. I ka tre se e kam pas në Amerikë se do ta mbyll shit muhabet se rrin tu ma përmend ta. E kam mbyll me burra se më kanë kërku falje. Një herë Olc Nazari. Edhe kam shku, ju kam kërku edhe unë falje se s'kam desh me njek masi muhabet. A kupton? Po Dy. E treta, gjë, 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 e treta kena bo bje në kish, qështu, dhe të burra kena bo bje para priftit. Edhe u bon tre. E katërta, mu nuk ka bir nëne që më del para prek me dorë si ja vras fmin, babën, nënën, motrën, vllajn, ja minos krejt shpin që ka krejt fisin, në punë të mia. Në punë të mia. Ai normal ti kanë vrarë Adem Jasharin, po ka kush me ma marr gjakun. Kam një 10 vëllezër një herë. Po, Edhe po vrat vrat. Ka kush me ma marr gjakun mua Nazari. Dy, e treta, unë me atë djalin kam bë be në kryshe, siç keni ju Kuranin, na shkojmë bajmë be me myll muhabetin. Edhe it's over atë zia. Unë nuk kthehem më mrapa. Tu bëj intriga e zana. Po po të bëj be më shit sot dhe ku me se kam vu dorën sot, Shi ku është aty, aty ku është? Ja është në anën tjetër, nëse ndrova sot. Zojt bekume më shit kish jam sot aty Olc Nazari. I hisha në varr të babës tem unë, ta provoje vetëm i njeri nëse nuk ja shafis krejt shpinë. Nga ma i madhi tek ma i vogli në darkë janë në arkivol. Ka ose duhen me m'vra mu. Ose me m'vra mu o shoku. Gas, ta janë atë zia, ta janë intrigaxhi, edhe barbonaxhi, mshefen, rrejnë, vinë si lepri nga mrapa, këta nuk vinë si burrat, as mu rregullu, as mu ndresh Olc Nazar, se burrat rregullohen. Ku hec fjala është ma burrni sa plumi. Plumi hec aty ku janë low life njëna palë, o zia. Aty ku hec plumi, ti edhe pri dibre. Plumi e zia hec me njerëz kur pala tjetër është e janë ple o zia. Po ku ka njerëz që janë ndershëm, ulen, logjikojnë, edhe nuk matet me kanar faji o bish. Jo, hedha ranë këti, e kisha unë fajin ma shumë, e kisha ti ma pak. Njani ka për të harë e zia, se ti e di këtë punë e rrugës. Rëp. Njani ka për të harë aty. Kush është, kush është ma i mençur, e, ai tjetri budalli e ha sot atë zia. E kjo është e sigurt. Edhe ti, edhe unë, e Semi, e Eli, Alex Visha, tanë me radhë atë zia. Prita të harë, po të vjetë në bëje prit Ta për ballë prita në se njani. s'ke qa bo, valla. Ta se s'ke qa bo. Po të bëje prit në njani për ballë atë zia, është burrë. Po është muhabeti se, po më si, muhabeti është se kollaj të vrasin ty o vlla, po. Po ato vëllezërit e tu do çojnë do vrasin bu vëllezër. Po zia, po nuk ta fal kush gjakun e Olc Nazari. As që vras do Gjaku. të kam njeri se më vrasin edhe mu, vllan, djalin e vllajt. Fjalën. Është normale se gjaku s'rrit pa pagu, e kanë pagujt fëmijët, rriten fëmijët. A e ke pa atje që u rrit në Lezhë mas 10 vjeç fëmia, mori gjakun e babës vet, sa i bani 22 vjeç, shkoi i futi 100 pluma burrit huj. Bat edhe ai si gangster në lagje. A kupton, tu bë si aktor filmi. Kështu që, o të zije, nuk ta fal kush gjë, as mu s'ma falin, rëpt e motra edhe S'ta më vrasë. falë kush po i hyn. Po unë nuk i bi kuj në qafë atë zije. Nuk i bi. Këta kujtojnë se mund bëjnë qështu intriga, e qështu gjanash. Unë në qafë si bi kuj atë zije. Unë kam hallet e mia, s'du më marrë ma me intrigat e TikTokut, i kam pa, kam gju live-in mram se çfarë intriga është bashin njëri me tjetrin, unë po të them, këtu i bajnë ërdzia se do në audiencë, dikush do vëmendje, dikush tu, unë nanë e motra Olc Nazarit, të dali një mesazh, edhe kur jam zanë me ty, që se ja kam shu dikujt tjetër, për vetëm që atë kam marrë ty në privat, që se ja kam shu një mesazh dikujt tjetri, se Olc Nazarit, bani prit, bani këtu, unë s'kam nevojë mi bë prit kuje, fus pistoletën në makinë edhe dal vetë zotë, është shumë. A kupton? Po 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 po. Ta, Unë s'kam nevojë atë zia. Ta i bëri intrigat me avokado si shumica. Rregull, unë atë zia, unë un jam nga Mirdita atë zia. E keqe e më është jam gjak nxehtë. Unë i zgjedh gjanat Olc Nazari me be. Po të bëna be shtu më kish, se kam bë be sot, një ka për të harë Olc Nazari, më e menër. Se kush do hajë nuk e dire. Po Mojsia se haj herë, se fle me pistolet në një stekër. Nana e motë, po Olc Nazari, fle me pistolet në një stekër. Vdek nana. Je legjend. Rëp, me pistolet në një stek fle Olës Nazari. Rëp, ka, më dhem ka herë koka më bot tatuazh këtu, që më hik jesteku i fle me ta mbi kokë. Nënë e motër. Rëp, po po erdha ashtu më kishë Olës Nazari, o problem rëp të motër. Kash, unë di me thonë. E sheh sa do më gjuhe di vetë. Unë thash pra ti, kur, kur je nervoz, nuk bo sen. Kur je i qetë, aty të fikti. Kështu ma kanë bërë xia. Unë xia nuk merr me pabesnike, unë xia Unë xia rri tu pa punët e mia. As më vjen keq se ti ke famë, as e blen mle që bëjnë e gallat, as që bleve ti makinën, as që ka Eli makinë, as që ka Semi. Ua më vdekë, a di mua, a di pse më vjen keq ka herë. Kur suportojnë ka i legen për shembull që janë zhvesh lakuris, duke ju tregu karucin femnave, edhe kaq o shoku. Kaq o xia. Edhe del ai në vend parë në Europë, nuk del ti për shembull se rri me bluzë je familjar. Mirë e keq je i martuar mo xia. Je pak më ndryshe se S'kam dalë asnjëherë në vend parë. Po s'ke dal pra ti, po ka dal dikush tjetër, xia del në vend parë në Europë. Del në vend parë në Europë, xia. Del në vend parë në Europë. Unë s'kam dalë asnjëherë. A brother. A brother. Po makinë, makinën e ka, e ka blloku shteti para dy ditëve në presin ta marrë. I makinë ka. Benzi, Benzi i kam çu pjesë të u bë është. Benzi i kam çu pjesë vetëm i paldisi, veç moneta atje ti, edhe po u bë nesër. Po për të po, po për të të marrë, të marrin çuna direkt. Ha. Nëse gjau, vllai. Nëse gjau stresuat zjarë. Gjendje depresion. Gjendje depresion. Po aty është Benzi, valla pjesët e kam çuar vetëm sa të bëhet. Kështu e ke. Po s'ka pa Passati është tu. Ashtu e kesh kundra ke kisha. Nita pa kështu ke kisha. Në muajin shteti, po presin ta marrë. Pregatit për këtë gjyqe si i ti. Ase se në xia. Kështu ti. Ne stoja të botën, më qetësova pak. Po ti hik aty sa të vëllai. Më qetësova pak atë xia. A si edhe unë atë, atë patriotin ta. Qetësova këtë shkotë. Se sa xia. Problema xia. Problema Po, xia. që, Shqiptari xia është vetëm problem o kres shkotë. Shqiptari është po, po, ku të shtim, vetëm intrig, spiuna. Shqiptarët e xia, mos qoftë zoti o kres shkodra afër. Qartë, se e tjera së nazari, rëtë e madhe. Vabe mollët, ja? To? Tu me vdek mu pjek rëp jashtë. Me e vu dorën mas i ore, je i pjek Olës Nazari. Po, me si, do na sjellësh nej, nej post, vllai. Në shqip shahirë. Bëjmë nej punë se se në gjithë më thënë, ke gjithë ato shokë në Amerikë, asnjëri nuk solli post, vari lesht. A do me tregu punën e post, vi më thot Alban Nikollin, gjë, kjo është e vërtetë. Më thot jam mafioz. Kam ngel pa lek. I thash, ok, o vish, kam e çuj post, në post Durrësit, ke për ta marr, po kujdes se po na bën gol të marrin peng ty e mu. Tha, jo, më vdek nëna nuk pres mbes. Edhe thash, ok, të besoj. Me ti çuni. Peng ty e mu, tha. Po të marrin peng o shoku. Po marrin edhe mor, o vrasin, apo që i bën aty në Brazil. E morën kamer, A djalin ka dalë, a keni pa i, i video? E morën kamer, e shun në parcel, bani video të kërku falje, ja futën në automatik në kokë, mes të kamerës. Po, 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 e keni pa që ka në një djali këtu. Rëp, Ja, se kam. a pa vez, bravo. Si dhe, si dhe Albani I thash mos na bë gol se të marrin peng ty e murë. Si dhe hop të besoj, the në fund. Tha të besoj, tha, ok, një t'i shuan i pako Alban Nikollit me rroba. Pret, Bro Nikolin, ti ma karin e Nikolin mu, ti me më shi rëp mu, unë të shi dhe fëmijë ty. Rëp, rëp të motë, unë jam rrët kari, ti dush me e ba, jo me shkrim, o Nikolin nga Mirdita. Unë ta shi motrën në kish, shit kish se isha, shkoj ta shish aty të u lut priftit. Iko Nikolin, shqip fundet e tuja. Në gjë që ndodhi o xia tani, më fal. Në gjë që ndodhi, një t'i shuni pako me rroba Alban Nikollin. Për ta pa shkon me e marr. Ky e lam post. Nuk jam atë me shkua. T'ja mate bytha me shku me marrë, e lam post, një, të, një ta provoku në Albanin një herë që të më shatë Albani mu, jo me më sha kështu, se s'më shatë me rebe, se s'më ka ku sheja, se shaj dot, po me më thënë e fjalë në internet me Aleksin, Shot mes live-it Aleksit, ti tha pse bërë si Elvis Nanqi, tha ti shën posta në për botë, tha. Thash, imagjinoj mi pasu gjan këti o shoku. Më kishte fut në burg drejt në post policisë, më kishte shi zoti. Ropt. Ti e zove, ja ke çu me rroba. Po jam pjedhane aty, ti unë jam. Ja ke çu me rroba. Nuk shkoj me e marrë. Ropt e marrë, e mushi pistoletën Albani, e mushi pistoletën, hypi makinë me nja dy burra të mëdhej. Njanin e njeh edhe ti. I thash atij o shoku, nesër tash ka futi shkopin byth babs vet. Edhe merr postën. Jo tha na ka policia, po që që nge bëri kës për ardi. Po pistoletën për çka ke? Me, veç me e maj për sorra, po të kapi ere policia. Qenë burg bari karit. Edhe nuk shkoj me e ba punën e Albani, e di edhe Albani. Rëp. I tha shko futi babë zet shkopin byth me kamer e të shej postën. Më vdek nana që shtu ka qenë, edhe e pranoj edhe për kaj kam thënë e nuk ma trapi. Unë nesër më kthyer mes rrugës me tre burra. Trimat e TikTokut. Rëpt. Problem, eh? E, problem në anë e motër. E di Albani kush ka qenë edhe ai me tatuazhe, si ganga edhe ti, si e ganga ti, a figurë. Ganga je, në pistoletën brez është për me mrejt veten edhe nga policia. Në fund fundit, jepi drejtim. Robt e shpisë, tha jo se na ka policia, të shkoj me të pim kafe i herë, pim i gotë, pastaj ta menojmë aty. A kupton, ata që duan me bë zot, thotë, Olc Nazari, merr mu Olci. Shoh mu, merr Eli mu, ose Alex, ose tjetri e tjetri. Shoh mu, nuk them unë prit ta pi gotër, shoku tik. Ata u nesër. Prit ta pi kafe, ti ulli një lugë sheqer, ta menoj. Prit pi kafe, tha Albani, mos e piu kafe e la krejt. Robt e shpis. E Albani dhe këtë këtë. Në në motër. Është djalë i mirë, nuk është i pa besë Albani, jo se po të pret në besë shumë për lek. Ja, se i Po nuk nuk ka për stacion. Po mirë edhe s'ka ndonjë gjë, s'ka zemër pa të punë. Po jo, re, po pse e man armën brez shoku? Për çka? Për pordh? Po, për me pantallona. Arma është me me të shtrëngu rripin. Arma xia është për me Kur ke armën brez Olc Nazari, që aty ku kam bërë shkollën unë që e kam marrë, thot, je i sigurt i 100% nga armiqt. Edhe ti nisesh me i punë o vllai, ti shkon i sigurt. Pastaj çka ndodh atje, ruaj veten. Po robi shkon në xia. Jo them unë, më shën Olci mu në laqe është aty, e them unë, jo e figurë se po më ka policia. Po le armën pra futem shefem në në i llom ferrash, e rri me naj bishak më xhep. Ma e biçak, ha? Rob kështu ndodhi. Unë i shova rroba Alban Nikollit, shkoj as me marr rrobat, më kthyen prap mrapa. Kapelja, bluzat krejt. No, në motër. I pata shu tri bluza i kapeli i shanë kështu. Që e man Albanin, që Louis Vuitton. Po më si, t'ja bu një pesë adresa, nisi pesë për herë të t'i marrë. Po nështë ti i merr zia, pa e nuk shkoj në anë e motë, u tre me shku ke posta. Po mirë se në Shqipëri është problem, është... është... Ndodhi mu një herë aty Albani A di se me e kap Albani në Shqipëri me atë postën tate që i bëj. Po si zhore. Ja, fiki vlla. Si ishte posta eme, është i shok tjetër, jo emri jem. Ishte Po ai shoku jot që ja ka çu, se ty atje s'të bëjnë asnjë gjë. Po atje në Shqipëri, ti të bën Albani. Po a do me bë lek? U shun ca çuna prej Elbasani aty, Olc Nazari, edhe që atëherë kur të mora unë ty në telefon që isha ke lokali mrena, me kamerë. Po. Aty i pata marrë njani tonë, më dha 600.000 dollara bish, i vuna i letër, unë e shkujta Mojsi Doda, edhe i thosha Alte, Albanit për me e pas, Albanin e shmen krejt në nëzirë. I thosha, atja marrë tik, tha merrja, tha. Pastaj masi i shqetësoi më tha mos ja merr shit radhë tha, bën një gol herën tjetër tha të besojnë çfarë ma jo. Bëj bëj besueshëm këtë radhë tha. Bëj besueshëm rep. No në mund. Si mund t'i bash tjetrit 600.000 dollar gol o xio? A kujton ai se t'jep 600.000, si jep edhe 600.000 me të ekzekutu krejt figurë. Rëp, të budallër. Në në mund. Rëp të shtëpisë. Si tha Albani, rri serioz ta ke 600 mijë, atë sa ti bëj milion. Rri serioz si të radhë, radhën tjetër tha futi gol. Tha. Keri Albanit e futën drejtorët Asmenin, se ati ja ka për trunë. Ku është Albani? Shtu atu në gjumë në adresë tjetër, pa na pas ka qarë. Ë, gjere gjere. Ose një tjetër, ai Bush Halili, mm. që ai gangsteri nga, nga Florida, ai 200 kilshi. Na bon prit në Chicago, Olc Nazari, pritër. Nanë e motër, tre vetë na bon prit. Jo, shqiptar për problemet, për ata, amerikan. Na bon prit mes Chicago, që vije Bushi thot vërtetën. Nal ma unën këtë të fol. Hu, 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 hu. Hap derën unë, mush pistoletën, ja fus tri herë, pum, pum, se ke drejtë shumë. Ky tha, nuk thash me gjujt. Po për çka dole ti mi tha na qeta pa deta, o rrat kar. Mes autostradës nga këta redneck-at zia. Nanë e motër. Na dolën kështu me na marr varë se ma une, kret të marrin peng, më shishin re. Rob në shtëpisë me Bush Halilin erdhi. Na zonën rrugën në zia, tha ky tha pse gjujtë tha, Tha se nuk ban me gjujt, tha mi tha njerë çfarë problemi ke. Qysh i shkon ti tre vetë me armë dorë ata çfarë problemi ke. Ta, ta ja po shisha. Ja fute, ja fute kështu nga komët, ja fute nga nga rrota. Jo gjujta ndajë për mi trem, ke drejt mi gjujt një me paralajmëru, nuk dëlosh. Rëp, po. me paralajmëru. Ma do re, ja shifsha motën rrenë që të uzër, pyet Bush Halilit, po, po. se s'ka zbrit Moisi Doda me armë ka gjujt mes Chicagos. Ja shifsha motën rrenë që të uzër. Edhe futet Bush Halili, e po dola ma ashtu, mi shifshin këtë shqiptar të po jina ma në internet. Rëpte e motër, po dola ma. Rëpte e shpis. Futet Bush Halili, sherr një Bush Halilin, vije, nëse s'ka zbrit Moisi Doda, mes Chicagos ku na bon prit, kam dalun për jashtë e makina, la, edhe unë të më marrë me atër. E ka e bedhë që e ozër, e këse të shiva rëp leget. E ka kurë. Ky tha prit tha të bëj muhabet me ta, ata me armë në dorë. Ai të bëj muhabet tha. Që muhabetit në katër të natës shumë. Ata kishin dalë me na marr mallin. Jo mall kështu. Jo mall kështu, mall, mall ka shash e gjana, mallin e maunës. Kishin dalë me na grabit ata. Ha? Po, po, po malli, malli është i huaj, kompanisë, ku çfarë po ta ka ti? Po ku ti isha çka kishte Bushi mrena, bishe. Nënë e motër që atë Bushi në xhia, kjo është e vërtet, i ka telefonu ai Gramoz, që është ai djali nga nga Vlora, në telefon rëp. Më ka thënë a je me Moisin po. Ik tha. Thuj Moisis, rri afër Bushit, unë për qatë punë i nita Bushit, një i muj. Më shishin rëp të motër me qanë me desh Moisia Bushi i shkon në burg sot 10 vjet. Më shif derë në anën me desh Bushi edhe një 2 3 çuna tjerë. Me desh Moisia. Më shishin rëp shta shkoj drejt në polici. Edhe i kam edhe të ngjezum rëp. Më shif derë në anën i fus mrena nuk më ha kari a janë gjalla kanë dek. Vetëm se kam fol një herë me nënën e vet në telefon, edhe nuk e pres dot në besë vetëm për çat arsye, se më shishin rëp me qenë ata më kishin lënë mrena mua. Mrena atij Olc Nazari, më kishin futur. Rëp. Me nanë e motër 10 vjet mrena i bajnë rëp, të dy Bushi me atë shokun e vet. Me shishin rëp të s'ka pjesë sa me si ja shej, ja shej vitin gjyqtarit. Se të fusim burg me video aty. Me video të, të përësit gjana. e, merr, jo avokat me marrë, bish, po në marrë zotin, rëp. I ikem për lesh. Rëp të motën del Bush Halili 56 vjeç prej burgut. Del 56 vjeç. Jo sa djali kesh atë zia. Nuk ka djali kesh. Po Nuk e di o bishë. Kanë fillu të lutë Millerën. Po pse ke bo video? Ma ka desh kari me bo video ti, pse kam bo video? Po ju bëj video se si din se si vin gjona. Nja dy herë më duket se më ka rastis me hy me atë Bushin, mos do çuni mirë. Po të vjen live në hënë e motë të tregoje. Zbriti në Chicago, bish, unë i thosha zbrit fotja unë plom. Ky thoshte se të ka bo prit tjetri o bish. Ka bo prit Olc Nazari. Është ligji në Amerikë atë. Ata ishin drogum, a kupton ose ishin të njek buj, na njeken na njeken 5 minuta ma unë në xia. Sa hynem në një vend që s'kishte drita asnjë gjë, na zonën prit. E preu, na bllokun ma unën, e futën mes rrugës, ra në tokë. Ja u fute për si, ja pam pam. Bushi të po, edhe kush ta bash qit gja ti Olc Nazari, kush ta bash qit gja? E kapi policia Bushin, na kapi të dyve atë zia. Ata tregoj aty Olc Nazari, na kapi mua e Bushin policia. Okej? Edhe unë i vunë gjobë e bllokun Bush Halilin. E bllokun për 24 orë për mos me lëviz nga autostrada. Po. Kam marrë makinën unë, kam marrë makinën unë Ols Nazari, që të arrestohem edhe unë, që mos shkojmë bashkë, mos shkojë Bushi vetëm Florida me gjobi i arrestum, të arrestohem edhe unë rëptë e motën. Rëptë, a nëdhë kun shkë? Ha? A nëdhë kun Ols Nazari shkë? Kërkun, na, kush ta bën qët gjë? Kërkush nënë e motër nuk ta bën. As njani rëptë e shtëpisë nuk ta bën. As njani a çuna. Edhe Jo, kështu. rëpt, Kështu je ha? besnik, kështu je cedërliti. Po më thef që kjo kryshe qave në vjetë e marrë me shku në Florida me e marrë vesh çunat se vetëm është është dënu Bushi të arrestohem edhe unë tash vari lesht. E, Po për për rëp, çfarë ish, ishit me i makinë të dy? Jo ishnam dy makina, e nalën Bushin, unë unë e shoqërosha ata. E nalën edhe e nalën Bushin në xhio, i vunë gjob. E u sa herë polici këtë djere, i shkohën policit këtë djere, i thash çka kërë figur. Filloj edhe edhe më kishte rrejë Bush edhe i gjan, se ju jeni edhe të pabesër. Më kishte dhënë një gjan mua ti ai, nuk unë un ta marr një gjan ty në besim o ti Olc Nazari, ja ta marr në besim. Po. Ai nuk i kishte letrat e vërteta, ishte të mrejat gjë, rëpt e shpisër. Unë i thosha, pse ti i ka ndërllu policia shto, t'ja the i kam krejt gjanat. I thash policit çka kërë se po na bezdis. Edhe ky lesi u hutu krejt i herë, unë të talljesh me policin rëp. Pse s'më lujti sherja mua Bush Halili? E kisha armë në brez, ha? Pse s'më lujti? Se ju jeni gangstera TikTokësh. Rëp, gjë mu, jeni gangstera TikTokësh. I iku sherja aty Alc Nazari. U hutu. Nuk dite ka të lëvizte, ha? Ha? Nuk dite ka të lëvizte, më. Po ti çfarë bëtë? U hu, u, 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 i thosha që të sa figur se je falun me ta. Rapt. Rapt e motë. A ishte çun i ri, pastaj më tha mu tha, Çka ka ky shoku jo tha se i ka ndru sherja, i thash nuk, ky nuk dihet mirë o vllai. Po nga është i thash është nga Vlora, këta nuk dihen mirë kur shohin polic. Ja, e disa e disa ka të bëj, e disa ka të bëj ë qetësia me, me shtetin. Ku të na qetësia me shtetin, ke 100% mu me të falë ti, Olc Nazar. Na lun mu o, Mësi, na lun mu këtu, në Barcelonë që unë hekrin këtu. Edhe më zbritëm, po këtu s'kontrollojmë trup. Kollaj. Si në Amerikë, e di o bish, nuk të nalin për Kontrollojmë trup. E unë i qetë. Hape tha bagazhin, e hap bagazhin. E kontrollon bagazhin, po i- edhe po i kisha kështu të dy ata. Thash, sa të thot ko, po, po ja të shohin të menja dhe më thonë kontroll trup, e kisha lënë makinën aty unë, e kupton? Se ju hiksha. Ne më do të gjithë, me gjithë gjë. Kontrollon makinën, asë gjë, asë gjë, kalo bukur, tha, tryt zoti, vetëm qetësia, e kupton? Se s'kesha bo, si kur e ke, kur e ke me vete, Muno botatën. S'ke që me ba vetëm me pështu për me... Ti që të të kapi, ai do të kapi, se aty e ke, a kupton. Fati i, mas më kontrollon asnjë gjë, kontrollon vetëm makinën, ik më thanë, shnet e tash. Ika. Fat. Po që ashtu ishte pra, na unë e Bush e Xia, kish na, automatik, dy pistoletë. Nuk kontrollojnë trup. Gjashtë karikatore. O Xia, Po, ky si bëtë i u të dëshirshëm. lujt makinën. O Xia, s'janë gangstera këta, nuk janë gangstera këta. O a di kur janë gangstera këta? Ku i fusin një vijër. Unë kur i fusi vi, unë s'jam gangster më, unë shkoj ja fus gjo më shoku, them fal, ha vllai. Po bie Rep. vi vlla ik bëj qef. O Xia, këta i fusin një vi, edhe shkum për shembull ditën e vitit të ri erdi. Më tha, shku mi lokal, a tim lokal, tha sa të më dhem dora, tha Bush Halili, do mira njanit. I thash, do mira sa ka figur. Po, hajde ikim, bre. Ikim lokal, ditën e vitit të ri, o Xia. Ky filloi të bë xhira me makinë në autostradë, erdi, tu, tu ec me shpejtësi me nal makinë policia përpara. Një ta nal në rrugë, rëp, I thash ma shif derën nënë o ma fut në pistolet ose ta fus të në plumb ose unë kam për t'i dhënë makinës. Mora makinën e atij vet, ma dha rëp, për respekt, jo për forcë, edhe hypa unë makinë të atij, shk pa shku ke lokali me na arrestu policia, pa i na të shku mu kapi herë. Ky filloi të ecë me 200 normë për qytet që ta nalin përpara, mos të atje. Nënë e motër, ci. Rëp të e shmisë. Rëp. Edhe të ecë, hej, 5 minuta përpara që unë të gjiru goma, i thash këtë iko fikur. A jena të shku muzan? A jena të shku të Ai na për sherr. Ha? Ai na për sherr, rri. Kush për sherr ta? Këta për sherr veç kur të bëhen 30 vjet, po 30 vjet hanë Adem Jasharin, o xia, kanë harë Van Damin. Më shishin rëp, a vranë presidentin amerikan o xia. I gjujtën Donald Trump o xia. 30 vetë o shoku të të, të sakatojnë. Po me qenë me qenë vetëm këta, më shishin rëp s'bojnë gjë. Edhe ma ka prish shefin e i bushë e xia. Kam dal nga burgu që atë e xia, edhe jo se i dosha lekët e atij, po vetëm me thënë një herë xia, a kupton? Unë lesha ka 500.000 dollar natë me të. Po jo, më se kur je shok aty që i ke afër. Ta shok, ku ke shok tore, ku ke shok, o sa sa shok. Unë nolli, nolli hall tu më si. Ai shoku im e mori vesh, sa e mori vesh nga shtëpia valla, telefon avokatin, ma solli avokatin, më nxori për jashtë. As, a kupton, sa lek sa sa shok o xia. As më tregovi se sa lek i kishte dhënë avokatit asnjë gjë, më tha ik o shok tash qysh e dole. Shaja shok o xia në anë e motës se qet nga burgu o xia. Ta them kur jenë kurbet, kur jenë kurbet o vlla, do vi familja nga Shqipëria me të nxjerr ty nga burgu. Shok pra më. Shaja shok o xia, shaja xia, shaj se qet nga hekrat o xia. O xia, për jashtë, rri robi fle dhe jashtë, nuk e qa trapin se burra jene, o xia. Po jashtë vlla ja zgjidh vlla se s'bëhet fjalë. Ja ja zgjidhi mohabet, në burg o xia, ju over o xia. Për buk nuk vdes kush o mesi. Nuk do pish vetë buk, do pish fanta. Sa ta ke shok e vlla xia, se të nxjerr nga burgu o ti Olc Nazari. Rëpt e botën. Shok e vlla ke ata që të nxjerr nga burgu, rëpt e shtëpisë. Po s'bëhet fjalë. Unë prandaj ja di për një herë parubit, o xia. Jo Nikolin Doca se erdhi për foto ai. Ai erdhi me bë foto o shoku. Ai më fotografot edhe në hotel. Rëp. Në anë e motër. Unë prandaj ja di. Rëp të shtëpisë, ja them shtu, ja kam thënë sy, ka ardhur për famë. Mu shi ishin rëp për famë. Nikolin Doca të po foto me burgaxhia. Ë, me nënë e motër. Rëp të shtëpisë. Unë e Eli ishte në gjumë, ai në Po Nikolin. Një kravat ky rritet të nanë që zota në gol, po e ka shoku. Rëp të shtëpisë. Për famë. Të të u bë foto që as jam me këta kriminelë, ata. Më, ua nënë e motër, lesi ishte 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 fat keq, edhe në avion desh na arrestuan, moj Elit. Nënë e motër, na futi nga tres në avion mrena. Të s'kam pa kun mu gatru në avion robi o shoku, në avion mrena desh u gatru mërë. Rëp të shtëpisë. Intrig o xia, intrig. E pastaj doli e tha xia të ka marrë ke burgu. Ç'a morde ke burgu po tjerë? Ç'a morde ti Nikolin? Merr dhe mu ti ke burgu arrat kari. Edhe kur t'i bisha telefonit, ma e ma hapshe mas 10 orëshër. O kër. Edhe shkjo Viki që ma ka hap i shoqë jeme në Amerikë, i thu ja i be i shosha ju bërtitsha. Se e kisha vetëm një herë mira telefonit, pastaj merrshin iPad-in o Nazari. Ma shif deri në nxjerrë vik, nxjerrë vik që atë videon, por sa sa kam qenë në burg 21 ditë ja u kam fut iPad-in në gojë të tanëve burgaxhive. Rëp, nuk kishte pidh nane, edhe në kamerë, gjithë tu fol me këta në kamerë, merrsha ja futsha iPad-in në gojë. S'kishte bir nane me ma marr iPad-in prej dorë. U lejote vetëm një herë o Olc Nazari, pas një herë i merrsha këta në telefon s'ma hapshin me kamerë. Lejohet veç me kamerë me fol. S'ma hapshin, ma hapshin, kur ma hapshin ju thosha pse se hap. Edhe, pa e ka bish. E ka bish, e doli pastaj tha, të erdha ke burgu, qa merë ke burgu ti Nikolin Doda mora, karuc, ti merë dhe për fama rrët kari, ti ke hecë kërë me qigan 20 orë me, me atë nga Vlora me bo foto me mu, apo ke harru ti. Qa erdhe tjerë? Rëp, po ta ka rrit morrin Elit ma të aty tip menaxheri. E më shishin rëp, ja kam pagujt Olc Nazari, kam dal nga burgu, qatë ditë kam shku ke Western Union se më kishin bloku karta banke, credit card, debit card, i kisha këtë në polici, telefonin në polici, shkova me Elin me e marrë ke policia, na dolën ata na, na, na ndjekën, derisa dolën prej shtetit se kush janë këta, mos janë mafioze, janë grupe bashkë. Na kanë njek edhe Elin nga mrapa. Me në s'kisha as kartë banke, as i gja, sa shkoj ke Western Union, më shoj vlla jem paret, ja kam dhënë Nikolinit 1000 dollar, mos shifshin rëpt e motrën, sa kam dalë edhe prej burgu. Rëpt edhe lek që i ka harxhu rëpt, pavarësisht se biletat na i ka pre Eli, s'na i ka pre Nikolini. Doli të rre këtu për internet, rrët kari. Po më shifshin rëpt që mi bë Elit se shkoj rrap shpulla mren. Mren në shtëpi të vet. Ma shif derri nënën i kam thënë edhe El Parubit, edhe i herë del në live e flet për mu, më shifshin rëp shkoj e rraf mrena në shtëpi. Më shifshin rëp të shtëpisë o çuna. As pys ma për buk, as për gjam botrë. Doli të na rreja xia të të bë viktime. Rëp, ky e kishte marrë Elin në xia. Ti i thënë Elit, hajde ti të bëjmë famë. Unë nuk e di pse erdhi hishti Nikolin, se kishte ardhur vetë Eli. Ka ardhur, ka ardhur për muhabet apo s'ka gjë. Po mirë se erdhi, po nuk pritën veç, o zia, unë aty Olc Nazari, a do të copë Olc Nazari. Kisha vetëm 7 dollar në xhep o figurë. Në xhep. Dal nga burgu, ma shif deri non, kam hec 4 orë në kamë Olc Nazari, në kamerë, kam një ngofon ke El Parubi që aty, me zonë kam pa myll kamerën, kam një ngofon, kam hec 4 orë në përborë në kamë, nuk kisha lek për taksi, s'punote kartë, s'kisha kartë banke, s'kisha ID, Isha tu prit 7 ditë, se mas 7 ditë vjen ID-ja këtu me post, a kupton? Me post, me shku ke shpia s'më lejote shteti me dal prej shtetit, u do të me dhanë një adres aty, ose me shku në DMV, ku është e lagjes, me prit me gjet një DMV që ta japin mrena ditës, s'kisha me qa me shku, kam hec 4 orë më kam, me shku drejt e ke ke hoteli se s'kisha lek as për taksi, se kështu me telefon pagusha, e kisha kartën e bankës në telefon, a kupton? Po s'kisha physically kartë. Kur shkosha ke hoteli i ve këtu pipi gja edhe kalon kartën. Me desh nuk pranojnë aty, po mu sill mirë thonë s'ka gja se se ke i thu isha në burg e kështu gjana, a kupton? Se s'lejojnë me hi as mrena në hotel, o ç'në zot. Po. As, ha? Pse me pas telefon, si që kam unë, për pagu pipi. Jo, nuk lejo, do do të kartë physically dhe ID kur ti ish në hotel, nuk lejojnë krejt hotelet. Po. Nuk lejojnë aty. Edhe nuk e kam thirr njanin në në motë. Shiko ke krejt Shkodra, edhe sa 200 dollar se mi dhe ke lokali i Elit i mi fute me zor në xhep, ja dhash Nikolinit. Më shishin rëp. Se më vjetë ke, se e disha se ishte në hall. Rëp të më thash vari kanë, s'mu bate për lek as me horë buk, më thushin Eli e, e, e Luciana, çunat. Ha buka mojsi, s'ash as buka, as i gja, isha hel më nxia. Rëp. Rëp të motë. Edhe këta thonë pastaj jo të ndihmoj. Ça më ndihmu ti ju more mu? Ça më ndihmove kar? Ha ça më ndihmove ti Nikolin more, ha? Po ti Bush Halili ça më ndihmove mu si i fute 300 dollar. 6000 dollar i lash natën e fundit me ty në diskotekë, o po. 6000 i pagujta unë re. E ty të zu gjumi makinë edhe shkove ke shtëpia ti pastaj shkova unë i fundit ke shtëpia. Që mos bëjë ndonjë gjë aty si e familjar, se më vjet e kesh me të arrestu, ha? Ç'a të bëna unë juve? Po e ka shoku këta janë la pera, o të zia. Ta ta marrë me, me të pa kush në kape, rëp. E rrenë shtu në internet, u rrenë njerëzit. Jo, re, mos i rrenë njerëzit. Mos i rrenë njerëzit. E sa herë kanë pas nevoja u kam shu rëp lek. Ha? Hape thesin e gënje. E kësa të shiva rëp të gjoni. Po, po ja është jeli dy shëmimtarsh aty, është Luciana, janë çunat. E po rrenë, unë vi El Parubi, më vdek nana, që se jam të rrenë Mojsia. Rëp, ta sjeli si kam thënë, ku i tregova si ja, tha rrët kari, pse s'më the me të pagujt unë Uber e hotelit. Si tregova kërkuj aty, çdo shabi tregu kërkuj, isha mërzit shumë. Po mirë se ajo dihet se ti ke qenë në burg, nga burgu robi s'del me lek. Jo, rëp, ti thash, me thënë, me thënë drejtën, Eli mi shiti një 4.000 dollar me mi dhënë ke lokali, nuk, nuk ja hupa të zia, pse me rre, edhe 20 ditë burg, po 20 ditë o të shifsha motën, po isha në federal court, unë, o pjedh nane, që atje ku shkojnë ma, ma të rrezikshmit në planet, o barbon. Edhe kam dal me faturë, unë se kisha një nën muj në burg, o legend. Kam dal me faturë, me bill out, 50.000 dollar, 500.000 bonus. A i ke ti atilla, ha? Kuq ke vogël. Rob, desh me mi dhënë 4.000 dollar, e rrena Elin, i thash jo se nesër më shinë 10.000 dollar edhe i kam lek në xhep. Nënë e motër. Them drejt rob. Desh me mi dhënë ke lokali. S'ke pas nevojë, s'ke pas nevojë se nga burgu robi. Jo, se më shishin rob të motrën i ka nda kështu copë me mi dhënë s'pranova. Rob të shtëpisë është e vërtetë. Edhe unë un, mu- për vete mu mi ka dhënë atë zia. Derisa më pru berberi nuk shitha. Rob më shitën me angër e kështu, a kupton? Nita ke shtëpia e Elit 3 ditë. Dhe Loja unë e fundit pish, po si. unë shëtë buka majnë edhe atë zia. Loja fundit, po të le Rri i qetë, avash avash i rregulloj gjëra. Po jo më se do rregullohen atë zia, thjesht më pren besë atë zia, më pren besë o Olc Nazari. Pren besë atë zia. Pren besë atë zia. Pren besë atë zia se kur shqesën jashtë kontrollit ditë të fundit gjyqit kam për t'i prerë krejt në besë, mani men repsta. Mos mendoni ju që jeni mas dritares, edhe po rrini qështu. Rëp të shtëpisë të pret në besë Mojsia, merr në qafë rëpt. Në në motër. As delni mo, unë edhe nga gjyqi edhe nga burgu mren ju pres në besë. Se e marr telefonin me veti. Thjesht i tham avokatit, shkon bje telefonin, shit videon. Rëp, në në motër. Çfarë çfarë? Në në motër. Ta kujtojnë që ja fusin Mojsisë, jo re shoku. Boll Mojsia. me prova, është. Po Mojsia me prova në e motër. S'ka burg 20 ditë. Pa e ka ti atilla se ta kanë qikret rëp më për komente, o kurv, isha në Chicago. venin më të rrezikshëm planet është, më i rrezikshëm në planet. O legen, i lidh kamsh e dush 21 ditë në hetusi, në kat 5 në tokë, o qifsha rëp në gojë. Na shkorri tjetër. O shumë pluna. Edhe kur ju merrsha në telefon, rëp të e botën. Herën e funit e kam marrë Elin në xia, i thash, edhe i kam thanë kështu rëp, nuk i kam thanë atje më nga burgu. I thash, hanë që të bo, a mu shaka në dhër, kështu kështu i thash kam i halla vllaj, që se ke mundësi, mu, mu, mu përgjigj, shika që, më ka thanë, për dy ditë më ke o mojsi atje. Rëp. Edhe kam fik telefonin unë o shoku, s'kam flet më arti, se nuk më besot a më hapte dera arti, të gëj drejt drejt. Edhe kur dola më hapte dera, kisha dhe i warning, kështu një arrestim një shtet tjetër aty. A kupton Olës Nazar, kisha dhe i arrestim, po nuk e kisha kështu deportation. Kisha i vend kufi me Meksikën, kufi me Meksikën, më kishin fut mu një arrestim aty, Olës Nazar. Rëp, po se kisha deportation, veç po shkova në shtetin atyne më arrestojnë. Edhe kur më tha mu ke edhe i këshu. Ju thash unë merrni pra më shëni atje. Jo tha ke vetëm për tiket. Tha veç mos shko më në shtetin. Okej, hapi derën kur shoh Elin e Nikolin. Që ja mos më besohet zi. Shife, të më gjujt njona dhe me, me adres, me flamur amerikan, o shok. Edhe me... Shkujt me çdo lloj adresa se s'më rrot leshi mu që aty ata. O Barbona, nuk ishte 20 ditë burg, aty ishin 9 muaj me dal para gjyqit. E ktheva unë çështjen 90 days, speed of trial, do me thënë shpejtësim gjykate, pagujta faturën unë me dal për jashta, sa t'jem për jashta, Ata të eci gjyqi, a kupton o Barbona, unë isha në burg, do isha në burg tani, 9 muaj, derisa dal në gjyq. E ktheva unë gjyqin e ligji, kur të arrestojnë ke drejt që ta bësh 90 days, për 90 ditë. Se unë do isha mrena, rëp. E dola jashtë, atë zia shtash, radikal. Bail out, bravo Zia, bravo, bail out o shoku, bail out. Pastaj njerëzit thonë çka donë mos më rrot leshi atë Zia. Mos më më ha trapi. Unë kuj s'ja kam fut kanë s'kam pre mbes, mu më kanë pre mbes do çuna aty. Kam palën lesht, edhe nuk ma përgjigj, ma shif deri nënën dhe me Aleksandër Bujën nga Bronzi që kam paguajt 21000 dollar faturën aty në tavolin mrena natës, nuk ma ka pru i paket cigare. E kishte hi ishe dasha e vet në vjetë të mbrojt leshin. Pse e la maj si? A ma më shaj kar, t'jepsha 800 dollar mort vetëm me gul. Ja di sa jepsha, 800 dollar Olës Nazari me më vu do gozhda në guzhinë, se ki merrsha guzhina, unë me rregullu guzhina. Si ju tregosha ju, bashka kështu guzhina, jepsha 800 dollar me, vu, me fut dy gozhda në guzhinë. Repte motën as pa Alex më ka Aleksandër Buja asnjëherë. Se rretu rreshtëm për ju, ju bëj shefin unë për internet. Sa me zënej dashnore ju. Rëp të e motër. Po më qishin në s'fal kanë marrë, o që nazarit. Ju basha shefin se... Palestra veta ke bu me dashnore. Me nanë e motër i basha shefin, i thosha po ke drejti, 21.000 dollar kam lënë për i natë, me to ju kam pagujt faturën në brëndë, zot zia. Nanë e motër o nazari, i paket cigare s'ma ka prunë. Rëp, nanë e motër, qa shok shtarë, këta janë shok lapera, lapera ini, vare kërca. Qa shok shër, po ta marrej shit punë, unë edhe, e, ta marrej shit punë atë zia, ta myllën shit ma bet edhe shifet ja ka me njoft ma përveç zotit. Rëp. Lik, të zoti. Një ka tjerë, natën atë zia, natën. Respekt, natën.